Unë kështu po. Tanë nisi diçka nisi ta kërvis, ta kërvis. Po ja nisi në fol për shat klevizin, çe folet të çorru. Po e kam motorën e këtu shka e puth. Pa lidhje. Shau, ndërsa po. Okej, besoj se nuk e bën më sherr. E ka bu me buaj gorën më tërë. Ndërsa, ndërsa. Ai klevi çai klevizja, po çe çe folti me ty, çe thotë, çe thotë. Ai sfol me mua son stale me fulte, pra çai punon. Po po, po ndrima. A ka thonë ndonë kumë fitu, kumë doli pori, ai ke po. Jo, nuk e kam thënë. Ai kumë doli pori, ai doli pesë don. Mos u çe po shkolla ka dash se bëhet mirë. Amë jo vëllai son stale, s'është kjo. Po do bëj ai për klaj, thosh, mos i përkrojni as jo mbrana këtu. Ne vim këtu për debat që është me çon. Çon me fulin e klevizën. Ai për mënkë. Tash. Marë, që të të shmimu, s'ki që vletë dhe që, shko përgrojë dhe, shëtë. A e lashu në me full? Jo, Klevisen, jo. Se lashu o burë, s'ta lu. Kërë ke po përrrrr? Po t'jashtë. I banë, t'ak është da dhe. A ju po s'ta lu, shë asë kështë t'a kom lu me full, esë, t'jashtë, esë, ja përshë, ik, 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 analisa t'i ngaj, ty, ik, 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 ish banur, t'i se, ik, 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 jashtë, ja përshë, ik, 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 asë një apsirë që kom lu me full. Së di, o, co, unë provoj të sa fëndoj, nështë me ty po këmë bëdë e patë me t'i kënë, po më debat së të bëj me kërkomë. Po të vetë sa thënë debat këmë e mujtë ato më së të bëj qysh? Ja, me ty, ja. Me mu s'ki që bënë debat të vlo? Pas ma tanë të këshime, du me ne qëtësi pak, me qëtësi të marë pak se. Ku, ku, ku shko mu vizatu mu bë Valentina? Ku, ku ti me vizatu Valentina, bukë më. E në gjëveshtë. A po të jemi në Shqipunjë vizatuj. Ta është edhe mu dhe Valioni, ku më në vizatë? Në dy jontë. Kërja ka pëj kja bërë? Kërja pëj kjo unë të punë me nëzgjeri hotelit. Vecë që ku këshirën. Hej, pej, pej punëtur, vecë që punën me tulla, më bu me nëzgjeri tash. Pasha që të më pëtë bëjtë bej. Ti shmikon 5 kanë banes, ti shmikon. Ha? Në 54 kësha kësy, ha? Me nëzgjeri dhe kje. Me nëzgjeri dhe kje pë punën e hotelit. Moratoria. Ku ja fëtë bardi? Ngushin. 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 Valentina. Unë e kamariri. Kë ishe ti. Unë e për cilë, se unë e me dalë me kalzu senet që këtë qëtë me qitë këtë. Me vëzim e kërë. Sko kërë të... Po shamo, shamo. Po sko është shamo, sa e vjen të amon të rest. A ti qatë turiste. O, po të këpëtoj të shamo. Të amon si kur ti kërë në vëru. Edhe hinë hotel, edhe pagun hotelin. Edhe kur ti në hotel e ki full, do më thonë kjo është hotel full, 30 euro në shkoj neve më vëgjet. Kur e ki hotel në full, a i lujë përshamë të të përdu omlet. Ti kime orë të mja bu omleti, mja përshit, mja servum, pjot, mja qitë të mësi në hotel. A i thotë përdu shfoqe. Kena kom ullë që të në kariga, kena me buna, me kënua, me këqyja, me në këqyrë. Përdu me dojnë në borë, më shëtimi me kalëzu senet të krejtë. Po du mishë që shtu, që ka të lypë, a i ka me bu. Edhe e ka banurin, për shumë nëse dënë, me morë me flejtë në i banur, jo femna, po dë vetin nëse dënë ja pak unë dikujna, me morë me flejtë me to. Apo këptojnë? Po, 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 të këptojnë, okej. E, a i për që detyrë është, e kjo me ka menagjere, pa, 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 e kishë lodhë njerën, kumë, me ditë, Ore, a besën që kryti kishtë dhimë? Kua, sa po në laj. Kërja ka bo coka, ti farfeja, ki, kërja ka bo... A e s'kish feja, lo, të kalzova aty. Se? O s'tu më kalzova? Ja, sa dhim. A kom vejtë farfeja, ki, ka thonë musliman. E qysh musliman, ka thonë qërë, unë e musliman, po në kish ka i bëj ritualit e kishës? Po, po, e kam gju, e kam gju, po, po, po. A më keni të funë? Po, ju kam, unë ju kam ndjek i 24-7, kuptat dhe... Kër po më thonë të ajo që dje ka ardhë, unë me menje, unë tre sezonat, unë i kam djekë, 24-7.